Parlamenti ka miratuar këtë projekt rezolucion, gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e Partisë Demokratike. Po, për komisionet hetimore, për komisionet hetimore dhe lanë fuqi atë ligjin me ndryshime të bërë nga Partia Socialiste që në fund ditës të komisionet hetimore i bën pothuajse nul. Dhe për ironi të fatit, të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese, paktën vitin e fundit kanë qenë të gjitha në raport ose në një linjë me qeverinë, duke nisur nga projekt ligji për studentët deri tek emigrantët dhe përtarët tek çështja e komisioneve hetimore. Është hipokrizi të përmendësh rezolutën antikorrupsion në emër të integrimit dhe fajin për korrupsionin një perandorisë osmane. Është një paradoks, domethënë. Pasi është një njerëz që ka 11 vite në pushtet dhe niveli i skandaleve për korrupsion ka qenë i paprecedent, qoftë me dosjen e inceneratorëve apo qoftë me dosjen 5D, apo edhe me dosje të tjera si TARSH-s që janë në hetim apo tendera shëndetësi që nuk kanë kryer gjenocid vetëm mbi taksat, por kanë kryer gjenocid edhe mbi jetën e shqiptarëve. Mjafton shohim çdo ditë në përfaqet rrjete sociale kemi njerëz që kërkojnë ndihmë për kurim jashtë vendit, pasi ato para janë kanalizuar për sterilizimin dhe për fasada dhe nuk janë kanalizuar për shëndetin e qytetarëve. Para disa vitesh u ngrit një u emërua Zef Mazi krye negociator për çështjen e integrimit. U shkarkua, u emërua dikush tjetër në një zonë me emrin Duka që për herë të parë kam parë të takimin në Athinë që pretendonte se na doli me rënë greke. Dhe në fund ditës ne nuk e dim se çfarë ndodhi me atë. Pra, nëse ne po flasim për integrimin, nëse duam për integrimin, është thjesht fare. Le të marrim shembullin e Maqedonisë Veriut. Bën qeveri teknike 3 muaj përpara zgjedhjeve, u zhvilluan zgjedhjet, fitoi opozita, nuk u kontestua rezultati zgjedhor dhe këtu nis thelbi. Zoti Dumani për hir të vërtetës në KLP ka bërë një ekspoze shumë qartë të Shqipërisë. Pra, jo vetëm te fakti që institucionet nuk denoncojnë, por ka bërë një ekspoze në raport me krimin organizuar. 3 për muaj janë problemet kryesore që ka Shqipëria. Një është krimi organizuar, është një problem që ne po e shohim tek dosjet e SPAK-ut dhe ajo çfarë ka dalë deri tani është vetëm maja e icebergut në raport me zhvillime që kanë pasur pak të dosje. Them një fakt, vetëm te dosja fundit Metamorfoza janë 8 ose 9 personazhe që dalin në episode të ndryshme të kësaj dosje që një vit më pas ose 2 vite më pas janë vrarë të gjithë nëpër atentate mafioze në këtë vend. Ndjes mirëmbrëma Arborita, mirëserdhe. Problemi i dytë është çështja e korrupsionit, jo vetëm raporti Dash, por raporti FMN-s, raporti OKB-s. Çdo raport ndërkombëtar që vjen në Shqipëri e nënvizon çështjen e korrupsionit. Dhe paradoksalisht sot flasim për çështjen e korrupsionit, për reformën drejtësi. Bindjen time Shqipëria nuk do kishte pasur kurrë këtë panoramë që ka sot me krimin dhe korrupsionin, nëse do kishin pasur një drejtësi stabil. Do ju sjell vetëm një element të dosja Metamorfoza. Ato zona që përmendin si vatra të krimit në Shqipëri, që përmend Kurbinin, përmend Krujën, përmend Shijakun dhe disa Mirditën dhe disa zona tjera, ato zona nuk kanë më as prokurori, as gjykata. Edhe komisariatet e policisë thuaj se janë shkrirë. Jo, ato nuk kanë më njerëz, nuk kanë pse të kenë më prokurori dhe gjykata i referohen. Tjetër, fakti është që atje ne kemi ngjarje kriminale, fakti që atje ne kemi zona të nxehta të krimit dhe ne kemi larguar drejtësinë nga këto zona dhe që ne sot ta quajmë sukses reformën drejtësi kur duhen vite të tëra për të marrë një vendim nga gjykata apeli deri 20 vite, 30 vite, ky është i gjithë paradoksi. Unë besoj që gjitha kjo është në kuadër të fushatës elektorale dhe turit diasporës. Unë nuk e di se si do ta pres diaspora e Londrës apo diaspora e Dubajit nëse do zhvillojnë një takim tjetër, por çështja e rezolutës antikorrupsion bindjen time është thjesht një hipokrizi ose thjesht propaganda për lojën e radhës. Nuk ka asnjë lloj efekti.